Dhe numra, veç numra, ma një numër. 12 mandate. 12 mandate, faleminderit shumë. Nëse Maqedoni mbahen zgjedhjet tek shqiptarët pa anshme, pa vonë, pa presione, pa asnjë problem. Ma herë, të lidhja Besa dhe koalicioni Lidhje me Besë do ketë 150.000 votues, bile edhe më tepër. E sot mandate në ato? Po, ato mund dalin 15, mund dalin pa asnjë problem. Sa kryetare? Kërkoj ndjes. Numër se 1 minutë kemi ku do t'i japim një numër. Unë nuk do ju jap, nuk do. Mirë. Ko do prisni? Ke numër bu. BDI do jetë fitues absolut i këtyre zgjedhjeve. Sigurisht do jetë mbi 17-18. Mbi 17. Faleminderit shumë.